Muhamedi, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, shëmbëlltyra më e mirë. Njeriu që lindi në gadishullin arabik, e që jeta dhe veprimtaria ti ndërua në rrjedhën e historisë dhe të jetës njerëzore, lindi në shekullin e 6 e rëson. U rrit dhe u shvillua në një rreth ku më tepër se çdo gjë tjetër dominonte ligji të fortit. Me gjithë rësirët dhe padrejtësitë të shumta që mbretëronin atë botë, ai ishte jetësimi dhe manifestimi mëshirës së Allahut fuqiplot. Vërtet, ardhja e tij si i dërguar i fundit i Allahut i dha kaje të mbarje të son njërësore në tokë. Allahu Teala prej krijesave të veta kishte zgjedh njerin e mesin e të zgjedhurve të vet, kishte zgjedh pejgamberlerët, të dërguarit e vet, të cilët kishin për obligim bartjen e mesazhit hyjnor drejtu njerëzimit. Mesin e gjithë këtyne pejgamberve, Allahu Teala kishte zgjedh Muhammedin të birin Abdullahut si vull të gjithë pejgamberve dhe si më të zgjedhurin e gjithë zgjedhurve të Allahut Teala. Muhammed alayhi salatu wassalam lindi në një vend shkretënor në Mekë, në vitin 571, ende pa lindi kishte vdek babai i tij. Dhe sa moshën 6 vjeçare i vdiq edhe nana e tij, mbet në përkujdesin e gjyshit të tij i cili i vdiq moshën 9 vjeçare. E pastaj Allahu Teala pasi e sprovoi robin e tij të zgjedhur duke e lënë jetim që është moshën e tij të hershme, pa babë dhe pa nënë, Allahu Teala bëri që ky rob të edukohej me edukatën më të mirë, me edukatën Allahut Teala. Të flasësh për njerëzit e mëdhenje nuk ka nevojë të përdorim shprehje të mëdha, për shkak se edhe me fjali të thjeshta mund të arrim ta tregojmë personalitetin atyre njerëzve, e sidomos kur flasëm për pejgambert e Allahut, e në veçanti për vullën e pejgamberis, për Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, që nuk do të ketë pejgamber tjetër pas ti, aleyhi salatu e temu të teslim. Mjafton për këtë, se Zotë Gjellë Gjellalu hu kështu e quajti në Kur'an, u ama arsëllnake, illa rahmeten il alemin, ne nuk të dërguam ty o Muhammed, vetëm se mëshirë për të gjithë botrat, dhe normalisht ardhja e tij ka qenë pikërisht për këtë qëllim, që njerëzit të mëshirohen dhe që njerëzit të shpëtojnë prej dënimit të Zotit. Muhamedi alayhis salam thotë: Allahu xhalla xhelaluhu e vështroi botën dhe tokën dhe pa se të gjithë njerëzit janë në humbje dhe kanë merituar mallkimin dhe dënimin e tij dhe hidhrimin e tij. Për këtë arsye thotë Zoti xhalla xhelaluhu më dërgoi mua në tokë si përgëzues dhe qortues. Allahu xhalla shanu e kishte dërguar Muhammedin alayhi salatu wassalam që të jetë mëshirë për gjitha botrat. Popujt që nuk i dëgjonin pejgambert e Allahut më herët dënoheshin nga Allahu azza wa jall. Dhe sa Muhammed alayhi salatu wassalam ishte mëshirë për gjitha botrat, nuk kishte më vërhshime sikur që kishte ndodhur me popullin e Nuhit alayhi salam. Nuk kishte më azabe të erës, të dridjes së tokës apo shkatrime të tjera. Allahu Teala kishte qenë mëshir dhe thoshte: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nuk të kem dërguar ty, o i dërguami im, përveç se mëshir për botrat. Kur flasim për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, flasim për një mëshir të posaçme që Zoti xhalla xhelaluhu më të mëshiroi jo vetëm njerëzimin, por të gjitha krijesat e tjera. A i cili përcjell mësimet me cilat ka ardhë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, dhe a i cili përcjell fjalë që Zotë Gjellë Gjellalu i kështë e thënë për të në Kur'an në ti, dhe të bindet se Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam nuk është thjesht vetëm një dërguar i Allahut Azogjel, nuk është thjesht vetëm një njëri që kështë e ardhur për të nxjerr njerëzit nga errësirat e ndryshme në dritën e Zotë Gjellë Gjellalu, por Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam ishte një mëshirë më të vërtetë, për mes të cilit Allahu Gjelle Vuala evitoj një dënim të madhë që njerëzimin atë ku e mëritonin. Me Muhammedin sallallahu aleyhi sallam umshiruan pleqet, gratë, fëmijet, të doptit, të varfrit, të gjitha ta që kanë nevoj për mëshirë, umshiruan me Muhammedin sallallahu aleyhi sallam. Madje, edhe të fuqishmet umshiruan. Madje,
edhe shtazët, edhe çdo sen që ka mbi fytyrën e tokës u mëshirua me ardhmën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ai na mësoi se çka është mëshira. Ai na mësoi për raportet që duhet ne të kemi ndërmjet nesh. Ai na mësoi se nuk duhet prerë edhe një dru në rrugë nëse nuk kemi nevojë për të. Ai na mësoi që nëse në rrugë ka një pengesë që u pengon njerëzit të kalojnë pastaj, na mësoi që ta largojmë këtë pengesë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na mësoi se si duhet fqiu të jetë për fqiun, si duhet të jetë bashkëshorti për bashkëshortin e tij. Na mësoi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam si duhet të jetë fëmiu për prindin e tij, prindi për fëmijën e tij. E në përgjithësi, madje si duhet ta therrim shtazën që ta mbrejmë mirë, ta mprehim mirë mjetin që me të dëshrojmë ta therrim kafshën që të rahatojmë atë sa më lehtë. Kjo ishte mëshira mes erdhi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe me këtë mëshirë u mëshrua njerëzit, me këtë mëshirë u pajtuan armiqt që deri më tani kishin luftuar mes vete. Me këtë mëshirë u mëshiruan ata që ishin të armiqsuar vazhdimisht dhe ata të cilët do të kenë mundësi të armiqsohen. Mëshira e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që i largoi të gjitha urrëtit mes njerëzve, zilit, mërzit, armiqësit, luftat, e të gjitha ato që e dëmtojnë njerëzimin dhe krijesë të Allahut xhallahu ala në përzi, të gjitha këto u evituan dhe patën mundësi të evitohen me mësimet me cilat erdhi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj me të drejtë tha Zoti xhallahu xhelaluhu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, nuk të kemi dërguar për asgjë tjetër përveç se ti jesh mëshirë për të gjitha botrat. I dërguar i Allahut, vula e profetëve, Allahu xhalla xhelaluhu e plotsoi mirësinë e tij. Madje Allahu xhalla xhelaluhu dërgoi për njerëzimin njeriu më të mirë, të dashurin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për ta bërë atë vulën e profetëve. Ndërsa për njerëzimin mbar, ai u dërgua ashtu siç thot Allahu i lartësuar: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, dhe ne nuk të kemi dërguar ty o Muhammed vetëm se mëshirë për njerëzimin. Profeti sallallahu alaihi wasallam ishte vërtet mëshirë për njerëzimin, sepse Allahu xhalla xhelaluhu bëri që me anën e tij njerëzit të dalin nga errësira në dritë, nga humbja në udhëzim, të lirohen nga prangat e idhujtarisë për të bërë robër të Allahut xhalla xhelaluhu. Ata ikën nga skëterra për të drejtuar Allahut subhanahu wa taala. Ai përveç se ishte mëshirë për njerësimin, ai ishte edhe shëmbëlltyra më e mirë dhe modeli më i përshtatshëm se si njerëzit duhet të organizonin jetën e tyre në këtë botë. Tekstet kuranore na udhëzojnë që në çdo aktivitet tonin atë ta marrim shembull dhe të na shërbejë si model. Udhëzimet e tija në mënyrë obligative duhet i marrim parasysh, ashtu si duhet të respektojmë të gjithë praktikën e tij. Për këtë arsye dhe Zoti xhalla xhelaluhu i drejtohet besimtarëve në Kur'an duke i thënë: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Shembulli i mirë për ju është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, shembulli i mirë për çdo kënd që beson Allahun dhe botën tjetër. Ai është shembull i mirë në çdo detaj të jetës. Ai është shembull i mirë dhe duhet marrë si shembull në çështjet e adhurimit dhe përkushtimit ndaj Zotit xhalla xhelaluhu, siç është falja, mënyra e adhurimit, Zotit agjërimi e kështu me radhë, dhe duhet marrë shembull në pjesët e tjera të jetës, sepse Zoti nuk e kufizoi shembullimin e tij vetëm në çështjet e adhurimit, por në çdo çështje dhe në çdo detaj. Për këtë arsye ato e marrim shembull në familje, ato e marrim shembull në sjelljen me njerëzit, ato e marrim shembull në çështjet e tregtisë kështu me radhë. Për çdo gjë që ka të bëjë me jetën e besimtarit, kemi një shembull, ai quhet Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ky verset kuranor i cili vjen nga kapitena El Anbiya, verseti 107, tregon misionin universal të Muhammedit alaihi salam, te cilin Allahu i madhruar e dërgoi mëshirë për mbar botrat. Në një rast i dërguari i Allahut Muhammedi alaihi salam kishte thënë: Inni lam ub'ath la'anan wa innama bu'ithtu rahmatan. Allahu nuk më ka dërgu mua të jem mallkues, mirë po Allahu më dërgoi mua mëshirë. Mëshira e pejgamberit alayhis salam reflektohet në shumë dimensione, në shumë aspekte. Ai ishte i mëshirshëm për mbar njerëzimin pa dallim.
pa dallim ngjyre, pa dallim race, pa dallim besimi, nga se Allahu e dërgoj mëshirë për mbar botrat. Mëshira ti reflekton të edhe për balë njerëzve të dobet, për balë atën e njerëzve që nuk kishin fuqi, që nuk kishin ndikim në vendin dhe rrethin ku jetonin. Mëshira ti i prekte dhe i kaplonte edhe gratë pa fuqishme, edhe ato gratë veja, edhe fëmijet bonjak. Mëshira ti te i kalon për masat njerëzore. Pejgamberi a.s. mëshirën e ti e tregonte edhe për shtazët, sa që pejgamberi a.s. në një rast tha, a njëri i cili e vret pandë një qëlim, një trumcak të vogël, nesër para Allahut do t'jep llogari. Nëse ne do të ndalemi në jetën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, në veprën e tij, në mënyrën se si ai ka ftuar njerëzit në fenë e Zotit xhalla xhelalu, do të gjejmë me të vërtet habit të madhe. Saqë Zoti xhalla xhelalu disa herë qorton në Kur'an, nga që ai ishte shumë i interesuar për udhëzimin dhe orientimin e njerëzve në fenë e Zotit xhalla xhelalu. Madje Zoti e qorton në Kur'an disa herë, thotë ti s'ke pse të mërzitesh, nuk ke pse të ndihesh keq. Sepse ai e dinte shumë mirë se ç'pret njeriu nëse nuk do të besojë, nëse nuk do të jetë pasuar si Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. E dinte se ç'do thot xhehenem dhe e dinte se ç'do thot ditë gjykimi dhe e dinte ç'do thot jetë dhe botë varri. Për këtë arsye, ai ishte shumë i mëshirshëm me njerëz. Për këtë arsye dhe ka vuajtur dhe i ka ngjuajtur me gur dhe i ka nxjerr gjakun Muhamedit sallallahu alajhi wasallam nga trupi i tij i bekuar, megjithatë ai prap ishte i mëshirshëm dhe rastet nga jeta e tij sallallahu alajhi wasallam janë të shumta. Kështu pra Muhamedi a.s. ishte mëshirë për botrat, thot Zotë Gjellë Gjellaluhu, o ma kanë Allahu li adhibëhum ma në të fihim, o ma kanë Allahu li adhibëhum, o hum istagfirun, e Zotë nuk do të dënoj ata njërës për deri sa ti o Muhammed s.a.s. ndodhësh në mesin e tyre, po kështu në momentin që në botë dhe në tokë, ka njërës që i kërkojnë falje Zotë Gjellë Gjellaluhu, në mënyrë dhe në formën që ja ka kërkuar falje në Muhamedi s.a.s. normalisht Zoti nuk do të hedhë dënim mbi botën. Kështu që ekzistenca e besimtarëve dhe muslimanëve është një siguri për botën mbar. Për këtë arsye, nëse do të ndalemi në jetën e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, do të gjejmë shembuj nga më të habitshmit të mëshirës së tij sallallahu alajhi wasallam me besimtarët, me kafshët, me jo besimtarët, madje edhe me çdo gjë që e rrethonte atë sallallahu alajhi wasallam. Madje edhe në momentet më të vështira të jetës, që është lufta, ai këshillonte që mos vriten gratë, mos vriten pleqt, mos prishen dhe mos rënohen kishat ose sinagogat ose manastiret, e kështu me radhë, mos shkatrohen të mbjellat, mos vriten kafshët, duke shpalosur kështu atë mëshirë të cilën Zoti xhalla xhelaluhu e quajti atë si mëshirë dhuruar për të gjithë botrat. Allahu xhalla xhelaluhu nuk e dërgoi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam që të ashton galet njerëzimit. Nuk e dërgoj Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam që tjetë një alternativ e mundshme për të ndjeku njerëzit për krahë alternativeve tjera që ata i dinin dhe do t'i din diri në ditë në gjykimit. Por Allahu xhallahu ala e dërgoj pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam që tjetë shëmbëlltyra e vetme për ta, për mes të cilit do të kenë mundësi të rregullohen, të përmirësohen, ti lidhën raportet e tyre me Allahun xhalla xhelalu dhe ti përmirësojnë raportet pastaj ndër me vetë. Allahu xhalla xhelalu thot: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Padoshim ju e keni një shëmbëlltyrë të mirë, të drejtë, të vetme në të dërguarin Muhammedin alayhi salatu wasalam. Andaj jeta e tij është shembull për neve. Sjellja e tij është shembull për neve. Fjalët e tij janë shembull për neve, veprat e tij janë shembull për neve. Raporti i tij me të tjerët, sjellja e tij me armiqt, sjellja e tij me ata që dëshirojnë t'i bënin dëm atij, si u sjellai me ata, si i trajtoi ata, janë shembull për neve. Falja që e bëri ditën kur Zoti ia mundsoi të triumfojë dhe të hyjë në Mekë, falja që ia bëri armiqve që shumë vjet kishin luftuar kundër tij, edhe kjo është shembull për neve. Sjellja e tij me gratë e tij në shtëpinë e tij, sjellja e tij me fëmijët, të gjitha këto janë shembull për neve që ne nuk duhet ta trajtojmë të dërguarin sallallahu alaihi wasallam si një shembulltyr duke kufizuar në aspektet e caktuara. Nuk duhet që ai të jetë shembulltyra e jon në disa aspekte, ndërsa në aspekte tjera ne të hiqim dorën nga shembulltyr. Por duhet që pa rezerv ta ndjekim pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që pa rezerv të jetë ai shembulltyra jon. Pavarësisht, a është kjo në pajtim me atë që ne kemi dëshirë apo nuk është. Vetëm këtë mënyrë do të kemi mundësi që të themi dhe të dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është shembulltyra
jonë për këtë jetë, dhe ai që Zoti Gjellewala kështë dërguar, që për mes ti ta arrim edhe shpëtimin e botës tjetër. Dhe Allahu Teala, librin e vetë të fundit, Kur'anin, që ja kështë dërgu njerëzimit, kështë bërë që të komentohet, të spjegohet, edhe me goj, po dhe një praktike me pejgamberin a.s. Dhe thoshtë Allahu Teala, se Muhammedin e o kam dërgu juve, a.s. o kam dërgu juve që tjep shëmbëltyr, se si duhet fal namazi, se si duhet kry haqji, se si duhet jet morali muslimanit, se si duhet jet darsma dhe vdekja jon. Të gjitha këto e kemi shembuj Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Pasi mësum se Muhammedin alaihi salam Allahu i madhruar e dërgoj mëshirë për mbar botrat, ne kemi nevoj dhe kjo nevoj është shumë arsyshme që ajt jetë shëmbëltyr dhe model për ne. Shumë për njerëzve që nuk e kanë jetuar kohën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, me mall thonë asi kur të ishim ne për aty në njerëzve që kanë jetuar atë kohë dhe të rinim me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, ne themi se besimtari mund të jetojë me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Mund ta jetojë kohën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Si ajo mënyrë është që të zbatosh dhe të vendosesh në jetën tënde, poeti arab thotë innal habiba lil muhibbi muti'un. Ai që don dikë normalisht që e ndjek dhe e pason. Kështu që ti o musliman që pretendon se e don Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, atëherë pasoje Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Madje Zoti në Kur'an thotë, nëse ju pretendoni se e doni Zotin fort, atëherë pasoni mua pra Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, që juve t'ju doj Allahu. Kështu që pasimi i tij është shkak që të doj dhe Zoti xhela xhelaluhu. Fitoj shkencën e Zotit në këtë botë dhe në jetën e botës tjetër. Dashuria ndaj tij është e lidhur deri në kushtzim me dashurinë ndaj Allahut, krijuesit dhe zotëruesit të gjithësisë. Ai që pretendon se e do Allahun, duhet detyrimisht ta dojë dhe Muhamedi, paqja dhe shpëtimi i Allahut qofshin mbi të. Përndryshe, dashuria pretenduar ndaj Allahut mbetet vetëm fjalë të asgjë tjetër. Ndërsa kur kjo teori përkthehet në praktik, del se dashuria ndaj të dërguarit tërheq pas vetës të respektin dhe dëgjueshmërinë. Praktikat dhe udhëzimet e tia duhet dhe humos të jenë prezente në jetën e muslimanëve. Për ndryshe, mbesin vetëm fjalet e thata që flasin për dashuri, e dashuria nuk ekziston. Dashuria e vërtet ndaj pejgamberit a.s. është një çështje esenciale, e cila vërteton dhe dëshmon bindshëm besimin e drejt të besimtarit, të muslimanit të mirëfillt, nga sa i cili pretendon dhe deklaron se e don pejgamberin alayhisalatu wassalam, atëherë kjo dashuri e tij, nëse ne dëshirojmë ta vërtetojmë se a është e vërtet, atëherë ne mund ta testojmë dhe ta vërtetojmë këtë dashuri me një test shumë të thjeshtë. Nëse veprat e këtij njeriu i cili pretendon se e dashuron pejgamberin alayhisalam, përputhen me porositë, me vetë praktikën e pejgamberit alayhisalam, atëherë themi se dashuria e këtij personi është e vërtet ndaj pejgamberit alayhisalatu wassalam. Sahabët e deshtën këtë dashur të Allahut Teala, shokët e tij, zatë edhe Mekasit edhe para ardhes së Islamit e donin shumë Muhammedin alayhisalatu wassalam. Edhe para se të shpallej, para moshës 40 vjeçare, kur edhe u bë pejgamber Muhammed alayhisalatu wassalam shpallën Hira, Mekasit e quanin besnik Resulullahin sallallahu alaihi wasallam. Dhe paratë e tyre gjerat me vler i lenin në shtëpin e ti për arsye se i besënin dhe thënin se është njëri i besushëm. Por momentin kur Allahu i shpalli ajetet e para të Kur'anit, në muajin e bëkum të Ramazanit, natën e Kadrit, në shpellën Hira, dhe kur e urdhroi Allahu Teala atë dhe pasues të ti që të lexonin, të studionin dhe të adhuronin Zotin e tyre me dije duke i thënë iqra bismi rabbika alladhi khalaq, lexo në amën të Zotit tëndë të cilit të krijoi ty. Pra ati momentit u urdhëru që të komunikon të njerëzve shpallin Allahu Teala. Por për fat të keq, njerëzit që deri dje konsideronin besnik dhe e dinin se asnjëherë në jetën e vet nuk ishte gabu, vetëm e vetëm se i thirin në njëshmërin të uhit, besurit se nuk ka Zot që meriton më u adhuru me drejt përveç Allahu Teala, për ati momentit njerëzit u armitsun me Muhammedin a.s. Njeriu i cili duhej prej gjithve për një moment u bë më i urrejtori i tyre. Por edhe në mesin e këtyre njerëzve
dal ka dal ndriçohesh zemrat e tyne. Dhe Allahu Teala bënte që njerëzit ta dolin dhe të hapeshin zemrat e tyne. Ebu Bekri pranoj Islamin, Omeri pranoj, Aliu radiallahu anhu pranoj, Uthmani pranoj, dhe sahabe, sahabe të tjerë, të cilët për hir dashnisë që kishin te Resulullah sallallahu alaihi wasallam, se ishin urdhëruar që për me shijuar mbelsinë e imanit Allahu dhe i dërguami Allahu duhet të jenë më të dashur tek ne se edhe shpirti ynë, familjet tona dhe pasuria jo. E kuptuan këtë çështë sahabët dhe lanë çdo send Mekë, bën hijret dhe u larguan prej Mekës në Medinë për të ndihmuar fenë Allahut dhe për të ndihmuar dërguamin Allahut Azza wa Jall Muhammedin alaihi salatu wassalam. Pra ta duam profetin sallallahu alaihi wasallam. E si jo, kur dashuria për të është iman, është besim, është bindje dhe nënshtrim ndaj Allahu subhanehu ve teala. Madje besimi nuk mund të plotësohet nëse nuk gjendet ke njeriu dhe tek besimtari dashuria për profetin, sepse i dërguari Allahut ka thënë: nuk beson askush nga ju derisa unë të jem më i dashur tek ai se fëmia, pasuria dhe të gjithë njerëzit mbar. Të mendoj besimtari një moment, nëse do të ishte për shembull Muhamedi sa ose më gjallë, dhe mënyrë se si ti jeton, mënyrë se si ti i bën punët, mënyrë se si ti flet, ai një që e don Muhamedi sa ose më fort, a mund sillet në këtë formë? A mund veproj kështu? A ke arruar ti se Muhamedi sa ose më ka thënë, njeriu do të ringjallet ditën e gjykimit me atë që ka dashur fort? Nëse ti me të vërtetë e don Muhamedi sa ose më fort, sjellja jote a të bën ty të denjë që ti jesh bashkë me Muhamedi sa ose më ditën e gjykimit? Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, atë prej së cilës u kam ndaluar, largohuni. Ndërsa atë të cilën u kam urdhëruar, kryeni dhe zbatojeni sa të mundeni. Nuk nervozohej sikur që nervozohen njerëzit e thjeshtë. Nervozohej vetëm nëse shkileshin ligjet e Allahut Taala. Ku të ndalësh në moralin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam? Cilën pjesë të moralit të tij të marrësh për shembull, ndërkohë që Zoti xhelal xhelalu pikërisht për këtë lavdron Kur'anin kur thotë: "Wa innaka la ala khuluqin adhim." Padyshim që ti o Muhammed sallallahu alaihi wasallam gëzon një karakter përsosur, një moral të lartë. Ndërkohë që ai misionin e tij profetik e karakterizoi duke thënë: "Inna ma bu'ithtu li utammima min makarim al-akhlaq." Zoti nuk më ka çuar për gjë tjetër vetëm se të përsos moralet dhe karakteret e njerëzve. Si mund të flasë njëri për një detaj nga detajet e moralit Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, ndërkohë që gjithë jeta e tij ishte moral, ishte sjellje dhe ishte edukat? Unë do të ndalem vetëm një moment të shkurtër. Për shembull, thënë Aisha radhiyallahu ta'ala anha, asnjëherë nuk është hakmarr Muhamedi sallallahu alajhi wasallam për veten e tij. Ose për shembull, për të dhënë një rast tjetër ku Muhamedi sallallahu alajhi wasallam thotë: "Nuk ka sjell Zoti xhelal xhelalu mirësi më të madhe sesa mirësia nëpërmjet butësisë." Dhe normalisht ashpërsia asnjëherë nuk sjell mirësi dhe mbarësi. Ose thënia Muhamedit alayhi salatu wasalam: "Mëshironi në tokë që ti mëshiroj Zoti që është mbi shtatë qiej." E kështu me radhë, duke orientuar besimtarin drejt moralit të lartë dhe duke i thënë atij se ai njeri që do të ketë fatin të jetë me mua ditën e gjykimit në të njëjtin vend, në të njëjtin takim, në të njëjtin tubim, do të jetë ai që ka moralin më të lartë dhe karakterin më përsosur. Imagjino profetin alayhi salatu wasalam të gjakoset, që thirrja të arritë këty, që udhëzimi të arritë tek ne. Profeti sallallahu alaihi wasallam të torturohet, të luftohet, të gjakoset në mënyrë që njerëzimi të udhëzohet, në mënyrë që njerëzimi të jenë të nënshtruar dhe robër të Allahut subhanahu wa taala. Nuk ka lënë rrugë pa marë profeti alihi salatu selam që të apërqoj atyre njërzimit fen Allahut, sa që edhe atyre të cilët donin të apengonin u tha: "Nëse ma vendosni djelin në dorën e djathët dhe hënën e të majtë, kur nuk do të heqë dorë nga kjo rrugë." Kishte rastë kur vinte njëri dhe e kapte për mangë Resulullah s.a.s. në qatë dhe e këthente dhe i thënte: "Ja Muhammed, aqë fort e ngrete." Pejgamberin alihi salatu selam sa që imbetej shaja e kuqën qafën e ti prej vrashtësis që kishte bedeviu ose njerës e shkretines, për pejgamberin alayhi salatu wasalam me gjithë atë kthehej dhe i busqeshën ftyrën e ti të ndryqme, i drejtohën me fjalë të butë duke i thanë: "Urdhno Allah." Ishte i dallum me sjellin e ti Muhamedi
alaihi salatu wa salam. Nëse do të shohim atë si bashort, a ishte bashorti më i mirë. U thoshte shokve të ti, silluni mirë me gratë. Më i mirë ndaj jush është ai cili sillet më mirë me bashorten e ti dhe unë jam më i mirë ndër ju, sille më mirë se çdo kush nga ju me bashorten. Nëse do të shohësh atë si prind, a ishte prindi më i mirë. Kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i ka thënë jo ati i cili kërkonte prej ti diçka. Profeti alaihi salatu wasalam nuk ishte fjalë keqe. Nuk ishte i pamoralshëm, përkundrazi. Morali i tij kishte arritur pjedestalin. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Vërtet ti o Muhammed je në një grad të lartë të moralit. E ne si shërbëtori i tij për 10 vite thot kur Profeti sallallahu alaihi wasallam nuk ka goditur me dorën e tij shërbëtor apo bashortet. Nuk më ka thënë kur për diçka që unë e bëra pa kënaqësinë e tij përse e bëre. Dhe kur nuk më ka thënë për diçka që nuk e bëra përse nuk e bëre. I tillë ka qenë Profeti sallallahu alaihi wasallam. Aisha nëna e besimtarëve radhiyallahu anha e pyeti pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pejgamberin e Zotit, kush është dita më e vështirë që ti ke kaluar në jetën tënde si profet, si pejgamber? Sa pejgamberi sa se më dita më e vështirë e jetës time është ajo që unë kam hasur ditën ku shkova të bëj davet pra të ftoj në islam popullin e Taifit. Jo vetëm që zbesuan, po u tallën, i vënë fëmijët që të na gjujshin me gur dhe njerëzit filluan me na gjujt me gur derisa doli gjaku i bekuar i Muhamedit sa se nga trupi i tij dhe nga mërzitja e madhe, nga hidhrimi i madh pse këta njerëz nuk e panuan fenë e Zotit, ai sallallahu alaihi wasallam humbi derisa erdhi në vetë në një vend që quhet Qarnul Menazil, disa kilometra larg ka ardhur vetë dhe ishte shumë i mërzit dhe ngriti duart nga Zoti xhalla xhalaluhu dhe tha: "O Zoti im, nëse ti nuk je i hidhuruar prej meje, mua nuk më intereson kjo që ndodhi sot." Dhe në atë moment Zoti xhalla xhalaluhu i sjell Xhibrilin, të cilin e shoqëronte meleku i maleve, i cili i thot Muhamedit sallallahu alaihi wasallam: "O Muhammed, Zoti më ka dhënë me vetë melekun e maleve, i cili thot: Nëse ti dëshiron ti palos malet mbi këta njerëz dhe ti zhdukim si popull, ai do ta zbatojë urdhrin tënd." Ndërkohë që Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, profeti i mëshirës, përgjigjet duke thënë: "Jo, se ndoshta në mesin e tyre do të ketë njerëz që do të thonë la ilaha illallah." Dhe me të vërtet, mbas kësaj ngjarje, për 10 vjet mbas kësaj ngjarje, populli i Mekës futet i tërë në Islam. Normalisht nëse do të ndalesh, ato ishin disa shembuj që unë përmenda, po të përmend një rast që ka të bëjë me ne dhe mënyrën e të jetuarit në familje. Nëna e besimtarëve Aisha radhiyallahu ta'ala anha vjen një ditë për të sjellë drekën Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, ndërkohë që ishin aty paria e popullit Medinës. Dhe njëra prej grave të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam më herët kishte sjellë një enë me ushqim. Dhe kur vjen nëna e besimtarëve Aisha, do të thonë ishte rradha e saj dhe dita e saj, e gjujti atë enën që kishte sjellë gruaja tjetër dhe e theu cop cop. Merë në mend profeti sallallahu alajhi wasallam ishte aty, babai i Aishës ishte aty dhe njerëzit më të shquar të Medinës ishin të ftuar në drek atë ditë. Nëse do të ishte ndonjëri prej nesh, çfarë do të bënte? Po t'ia bënte gruaja t'ia thynte një pjatë në sy të miqve ose në sy të shokëve. Normalisht Ebu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu u ndje shumë keq, po kështu dhe njerëzit e tjerë ulën kokën. Ndërkohë që profeti sallallahu alajhi wasallam e zgjidhi situatën duke buzëqeshur dhe tha: "Asgjë, nëna juaj u bë xheloze. Pa kjo është gjë normale që të ndodhi." Ky ishte një rast, domethënë, për treguar pra atë moralin e lartë të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, për cilin Zoti e lavdroi në Kur'an dhe për cilin Zoti neve na ka urdhëruar që ta kemi shembull Muhamedit sallallahu alajhi wasallam në çdo detaj të jetës tonë. Nëse dëshirojmë të dim forcën e moralit të pejgamberit alajhis salam, do të na shërbente si shembull shumë i mirë qlirimi i Mekës. Ku pejgamberi alajhis salam me besimtarët e tij kishin hyrë në Mekë si qlirimtar. Dhe plot 23 vite të gjithë ata të cilët e kishin luftu dhe e kishin kundrështu Muhammedin a.s. në qëfar do lloj forme, tani ishin në një gjendje shumë të palakmushe, ishin të pafuqishëm. Muhammedi a.s. me shokët e ti, si qlirimtari vërtet, kishte hynë Meke. E kishte qliruar Meke nga idhujtaria dhe nga njerëzit e të pathe përfundimisht. Pejgamberi a.s. me forcen dhe moralin ati, arriti të gjithë të falë dhe bëri një amnesti të përgjithshme dhe nuk i shkoi ndërmend që të hakmerret para askujt
të gjithë i falit, të gjithë ata të cilët për plot 23 vite e këshin luftu Muhammedin a.s. Me të vërtet, ky rast dhe kjo ngjarje, çlirimi i Mekës, është dëshmia më e mirë që të rëgon për moralin e madhë të pejgamberit sallallahu aleyhi vësallem. Sërë të kujtojmë pejgamberin sallallahu aleyhi vësallem, nuk duhet të bëjmë këtë për mes rastëve të caktuar, asë kur që e bëjmë njerëzit sëtë, e kujtojmë pejgamberin sallallahu aleyhi vësallem, vetëm me rastin e ditlindis e ti, e kujtojmë atë me rastin e ndërnatët e madhe e kështu me radhë, dhe pastaj ditët e tjera, javët e tjera, muajt, në përgjësi dhe vitet, mbesin të zbrasta, boshe, nga përkujtimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ne si musliman, do të vazhdimisht ta kujtojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ti kujtojmë sakrificën e tij, mundin e tij, angazhimin e tij që ai para zero e shpenzoi për të udhëzuar ne, për të arritur drejtë Allahu xhallahu ala drejt tek ne. Çdo musliman që e gjen rrugën e drejtë dhe shpëtimin në botën tjetër, padyshim se shkaktuar për këtë pas Allahu xhallahu ala është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj ne kur e dim se ai me gjithë përkrahjen hynore që ka pas, me gjithë shëntrinë që ka pas trupi i tij sallallahu alaihi wasallam, është dashur për gjakët, është dashur për plagosët, është dashur të lodhët, është dashur të sakrifikon për të përhapur fenë Allahut azza wajel. Kur ne kujtojmë kështu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, atëra a nuk duhet edhe ne ta bëjmë të njëjtën? A nuk duhet edhe ne që të sakrifikojmë për fenë Allahut azza wajel, që të bëjmë edhe ne diç për këtë fe? Që timi dhe ne pjesëmarrës në këtë nderë të madhë që Zoti xhallahu ala na ka ndëruar me të. Andaj, besimtari i nderuar, besimtare e nderuar, le të ketë në kohën tënde hise feja Allahut azza xhel. Le të ketë në pasurinë tënde hise feja Allahut azza xhel. Le të ketë në angazhimet e tua të përditshme hise feja Allahut azza xhel. Le të ketë në familjen tënde, në shoqërinë tënde, në bisedat e tua hise feja Allahut azza xhel. Që kështu bile spaku të dëshmojmë edhe ne, se edhe nemi të gatshëm të sakrifikojmë për këtë fe, mua është si kur sakrifikoj njëri me i dashur dhe me i mirë në ty në tokës, Muhammedi aleyhi salatu wa salam. Muhammedi aleyhi salatu wa salam sakrifikoj gjithë gjë në rrutjen dhe bartjen e mesajët të Allahut azza wa xhel. Sakrifikoj miqt e vetë, sakrifikoj pasurin e vetë, sakrifikoj edhe gjymtyrët e vetë. Mos harëm për përmendim se në luftën e Uhudit, Muhammedit alayhi salatu wasalam ishin thy dhe mballat e vetat përparshme, dhe kjo duke e mbrojt mesajin e Allahut azza wa jall. Andaj është obligative për de që të respektojmë urnin Allahu ta'ala që përësit, Ja ayyuha alladhina amanu atiu Allaha war rasul. O ju që keni besu, nështroni Allahut dhe dërgumit të Allahu Teala. Kur lexojmë jetën e pejgamberit alayhiselam, kuptojmë se sakrifica e tij për përhapjen e fesë ishte maksimale. Njëherit sakrifica e Muhamedit alayhiselam është e veçantë për përhapjen e fesë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte ngjeshmëri të paparë, sikur Allahu i madhruar në Kur'anin famlar tregon për ngjeshmërinë dhe kujdesin e pejgamberit alayhiselam për besimtarët, ku thotë Pejgamberi alayhis salam ishte më i ndihshëm për besimtarët edhe sesa ata për vetveten e tyre. Dhe kur ka ardhur momenti të ndahet nga kjo botë, pejgamberi alayhis salatu wassalam nuk ka trashëguar nga dinari dhe dirhemi asgjë, nga se të gjitha i ka lënë në shërbim të fesë dhe sakrifica e tij duhet të na shërbejë neve si shembull që edhe ne të jemi vazhdimisht në shërbim dhe sakrificë të fesë tonë. Dashuria e vërtetë ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nuk ka mundësi të prezentohet përmes deklaratave të thata. Nuk ka mundësi të prezentohet përmes festimeve të caktuara që njerëzit i bëjnë. Por Zoti Xhella Xhelaluhu ka zgjedhur vetëm një mënyrë. Dhe vetëm kjo është e pranuar tek Allahu Xhella Wala për dëshmuar se ne dojmë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Kjo është rruga e pasimit të mësimeve të tij. Ndjekës e ti, aj që i ndjek pejgamberin sasërim, aj që mundohet që me të vërtet të gjitha mësimit e ti ti shëndrën një petk, një tesh që pasaj i vesh dhe kështut e mbulen të brendsh me ti dhe të jasht me ti me mësimit e pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kjo e ka dashë pejgamberin sasërim, jo aj që i ka pretenduar e pasaj ka kundështuar me fjalet e ti, e pasaj ka kundështuar me veprët e ti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam
nuk ka ardhur që ne të trumpetojmë se e dojmë. Nuk ka ardhur që ne të ngrisim zëra dhe simbole dhe flamuj dhe feca të ndryshme se ne e dojmë. Nuk ka për këtë çështje. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka ardhur që të na mëson rrugën që na çon tek Zoti xhallahu xhelalu. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka ardhur që na tregon se çka është e mirë dhe ashtu ne ta trajtojmë. Dhe ka ardhur të na mëson se çka është e keqe dhe ashtu ne ta trajtojmë. Dhe të mirën ta ndjekim. Nësa nga e keqja të hikim dorë. Kështu ne e dojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Do ta fisnikronim karakterin ton, do ta zbukuronim personalitetin ton dhe personaliteti jon do të ishte i përsosur nëse do ta zgjidhnim për irnek dhe model Muhammedin alaihi salam, nga se Allahu është ai i cili e përsosi personalitetin dhe moralin e tij derisa u ngrit në gradën më të lartë të piedestalit të moralit. Andaj, let në shërbej Muhammedi a.s. si shëmbëltyr për ne, si model për ne, që ne motivohemi, që ne indjekim hapat e ti, motivohemi nga porosit e ti, qëtëherë e kemi shembull në jetën tonë. Njëri ju derisa lexon biografinë të dërguarit të Allahut, nuk mundet të mos mahnitet nga gatishmëria e tij e pashembullt për të sakrifikuar çdo gjë që kishte, vetëm e vetëm që njerëzit të gjenin rrugën e drejtë e të përullëshin atë. Edhe qoftimet hyjnore tregojnë se ai vetëm sa nuk e qonte veten në shkatërrim nga dëshira e madhe që njerëzit të dalin nga rrësira e tij. E gjithë jeta dhe veprat e tij, sikur dhe e gjithë preokupimet dhe lutja ti, ishin në shërbim të realisimit të kësaj dëshirë. Ai, jo vetëm që brengosej, por edhe qante e dërë të lotë, kur kujtonte se si do tjetë fati umetit të ti. Në gjdo halë, në gjdo qast, dhe në gjdo rast mundohi që të ndikon të pozitivisht të këtë tjerit. Vetëm e vetëm që njeri prej tyre të mos vdiste duke qeni lajthitur dhe në humbi. Andaj, ne si pasuas të dejnë të ti, duhe që të rashgojmë nga i këtë dhe mëshuri dhe mëshirë për të tjerë, duhet të mënduar e të bëjmë tër atë që është mundshme që njerëzve t'ua prezentojmë moralin dhe thirrjen e ti. Vetëm në këtë mënyrë, do t'a bëjmë të dashur këtë të dërguar tek të tjerët dhe përmes kësaj rrugë do të flakim të gjitha shpifjet dhe të pavërtetat që thurën rreth thirrjes dhe personalitetit të tij. Çdo nat me lutje kalove, ty dhe mret një tunë në shtrun, pa drejtësi ti e luftove. Ti ishe, e shemë të ty, e shemë të gjithë.